Të lutem, vijojmë zonja Tabaku, fjala për ju. Faleminderit zonja Nikola. Në fakt, unë isha duke punuar në zyrën time në kuvënd, ku dëgjova që kishte pasur një batare fjalër sot. Dua t'i përgjigjem disa deputetëve që këtu në fakt folën për punën e komisionit hetimor. Për përgjumjen, në fakt edhe zgjimin tani, kur e dashur Elis, kur unë bëra një interpelans për këtë çështje, sot e 4 vitet shkuar aty ishte këtra udoganës dhe s'kishte si dëgjoje në fakt. E kishte të pamundur që të merrje vesh se si ishte kjo aferë. E kishte të pamundur ta kuptoje në fakt se si 4 ministra atje ishin të përfshirë, por njëkohësisht si ulën kokën si fije bari gjithë parlamenti këtu. Dëgjova zotin Balla që tha po na akuzoka ne për korrupsion. Për korrupsion fakt jeni vërtetuar që jeni kapur në korrupsion. E gjithë procedura, kushdo i përfshirë me letra, me shkresa, dhe u vërtetua që dhe sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, në fakt, i përfshirë në këtë aferë, e dinte që ekzistonte një procedurë jo ligjore dhe vazhdonte miratonte VKM për këtë procedurë jo ligjore. Sot ne po ju akuzojmë për pastrim parash, po ju akuzojmë për financim, pastrimi parash, për biznese jo të ligjshme, për para që kanë shkuar në xhepat të kriminelve. A e din qytetarët shqiptar që 1/3 është vlera inceneratorëve, 2/3 kanë shkuar në xhepat e Klodian Zotos, Stella Gugallias dhe Mirel Mërtirit që janë thjesht prestanome. A e din qytetarët shqiptar se çfarë ka ndodhur me 430 milion euro? A e din që janë blerë Range Rover me 95.000 euro me lekë të inceneratorëve? Pyetini pak Arben Ametajin. Me çfarë Range Rover e bëri aksidentin në Maqedoni? A e din qytetarët shqiptar çfarë ka ndodhur 40 milion euro nën kontraktuar me dy inceneratorët e Fierit dhe të Elbasanit, po kompanitë Klodian Zotos? A e din që qeveria shqiptare ka dhënë 20 milion euro para dhënje për inceneratorin e Fierit pa u kryer punë? A e dini që është financuar zyrtarisht me firmë Vulte Edi Ramës pastrimi i parave? Që jeni pjesë e një grupi strukturuar kriminal, kjo është vërtetuar me kohë, ka vërtetuar SPAK-u korrupsionin. Ne po vërtetojmë që kushdo i përfshirë me një letër, me një shkresë, është i përfshirë zyrtarisht dhe ligjërisht. Unë, zonja Nikola, kam dhe vetëm 30 sekonda. Jam djerë keq... Mbaroj koha, zonja. Vetëm 30 sekonda. Jam djerë keq njërzish kur kam parë persona në moshën e Timeti, antarët Komisionit Vlerësimit Ofertave që kanë ardhur atje. Jam djerë keq njërzisht, një zonjë që qante dje. Jam djerë keq se si keni përdorë si lecka zyrtarët e këti shteti. Se si i qoni para prokurorisë kur duhet ishin ministrat atje para prokurorisë. Mua nuk më trondit asgjë, nuk më komplekson asgjë, as Elis, as shok, asgjë. Deri në fund kur t'i shkojmë kësaj afere ja, kriminale. Faleminderit. Nuk ka replik, mi replik, vijojmë fjala për zotin Saliani. Ka kërkuar fjalën zonja Spiropali, përgatitet zoti Sajmira Salla. E kërkova fjalën zonja kryetare sepse nuk kuptoj se si zonjës Tabaku nuk i vjen zor kur bën rolin e prokurores së kohës komunizmit dhe ndërkohë humbet gjyq pas gjyqi për shpifje. Nuk e kuptoj se si nuk skuqet dhe si nuk i vjen zor kur përmend miliona euro si të ishin 5.000 delegatët në 2.000 vëndet e palatit kongreseve për zgjedhjet e tyre. Dhe madje nuk e kuptoj dhe asfare se si nuk e kupton që do humbë dhe gjyqet e tjera në radhë. Dhe me që është këtu bën rolin e prokurores asaj kohe, le ta pyesi atë që ka në krah kur ulet, me që përmendi traun, e kalon dot traun e përtej detit? Faleminderit.